Bashkia Tiranës vjon dhënien e çelësave të shtëpive të reja të rindërtuara pas tërmetit. Në Paldushk ishte kryebashkiaku Veliaj, i cili vizitoi tre familja që prej sot i gëzohen shtëpive të reja. Të 30 shtëpitë fundit që kanë ngel do bëhen në qendër. Kush do t'i bëj? Ne më që kemi bëu, ne që kemi bëu 300 do bëjmë dhe 30. Ata un kam u bë një vit që ju them po bëni një shtëpi, bëni një shtëpi për sevap. E pe e kishin hap selinë e partisë. Pra kanë lekë ata për zyra e për ambiente këto. Ata vetëm e ndihmojnë njerëzit smundën. Po kur ju vje puna për menderën e tyre që të votohen, aty i gjejnë ata fondet. Për koalicionin e sotëm opozitar, Erjon Velia e tha se kanë dështuar sa herë kanë patur pushtet në dorë. Po lulin e provum kryetar bashkisë. As i shkollë. Kam 6 vjet që e pyes për ditë, në një shkollë. E provum ministër brendshëm. U vran njerëz me plumba në mish. E pa imagjinuar kjo demokraci. E provum në. Ke rruga kombit, ishte ministri transport. Prov ishte ajo, shalqim e prov, po doli i pa bom. Po zhduken 300 milion euro dhe robi thot më dhem barku, lele barku, dhe 3 vjet nuk shopët. Ata të lese i pësta e ta familje SHPK, ku shikon që drejtori a i sekretari bujësis vithte dhe lekte e miu të arave, e pesticidit për karkalecat, edhe lekte papashit, vetëm papaqi LSI-s bën dy fishin e çmimit në treg. Do të thonë hajdut me çizme.